Hapim advent kalendarin nga Kinderi, pjesa e dytë. Deri tani kemi hapur numrin 12, kështu që vazhdojmë me 13-ën. Çfarë janë? U, sot më prapë papagjysh. Sa papagjyshe janë bërë këtu? Do t'i çoj si zbukurim këtu te pema, se ç'a do bëj tjetër unë këtyre. Ne kemi 14-ën këtu, mami. Që është shumë e vogël. Mos më thoj që është prap karamele dhe ua futa një. Ue, karamele prap. Po mos i pas kanë çuar nga dy të paktën. Tani 15-ën. Kjo është e gjatë, është e sigurt që prap do ketë se klasikja. Çfarë ju thash? O zotë ma. O ma, ka çokolat pap. Prap çokoladë, o zoti madh. Shumë më pëlqen. Shumë të pëlqen ti kjo? Okej, kemi 16-ën. Oh, që nga prap e madhe. Okej, mirë, hajde, s'ka gjë tash, se çfarë do themi, normal që do çojnë njëjtë ata. Jemi tek 17-a tani. Qa është? Ke postierët që do vinë te shtëpia ime këto ditë, do keni për dhurata. Kjo është 18-a. Prap karamele. Hajde, nxirri ca karamele tjera, Kinder. Prap karamele? Imagjino te 18 apo i parashikoj tani se çfarë ja. U bën 100 karamele aty. Tani 19-a, mami. Prit, më lër ta gjej. Kjo do jetë prapa e klasikja, se ishte e gjatë, normale. Qa është tani? Tashë. Duket sikur e kam shpikur vetë kalendarin. Kjo është 20-ta, kjo është 20-ta. Prit ta gjej pak me hamendje ç'a mund të jetë. Ti se ç'a mund të jetë, se që nga as e madhe as e vogël. Babagjysh prap. Daj, më gjysha çokolat. Jo babagjyshi, motra e babagjyshit. Para motra. Motra e babagjyshit. Motra. Që nga dhe grua me vërtet, fiks motra i bie. 21 që nga këtu larg këtu. Këtu na një karamele tjetër. Çfarë janë karamele? Karamele me çokolat. Jo, më këta pas kam mbushur vetëm me karamele. Me çokolat. Karamele me çokoladë. Por ky që nga advent kalendari karameleve, çfarë thoni kështu? Tani 22-shi. Po është ky këtu, klasikja, 100% që klasikja. Shumë e gjatë për qenë diçka tjetër. Çfarë është? Me çokolat, me çokolat. Çokoladë me çokoladë. Ja, dhe Krena tallet me këta. Si që tha dhe Krena, çokoladë me çokoladë. 23-shi. E një babagjysh tjetër. Ne, më të jas motra. Motra e babagjyshit, që nga motra prap. Kjo që nga një ketër, ua një ketër. Tani kemi të fundit. Tani kjo nga madhësia s'duket gjë. Veza, me O, vezë, po këta vezë të kishin çuar, pse pas kanë çuar vetëm dy vezë këta? Kemi dy vezë. Do të marrim, do t'i ziejmë nesër për mëngjes. U kënaqëm duke u kënaq, do me thënë.